humbjen e dytë në 3 ndeshje të Nations League, ku qezinjtë u mposhtën 2-0 në Republikën Çeke në një përballje ku u duk se për asnjë moment nuk hym në lojë. Paraqitja e skuadrës së Silvinios ishte larg pritshmërive me ekipin që çaloi në organizim dhe thuajse në të gjitha aspektet e lojës, si në mbrojtje ashtu edhe në sulm. Por për të folur rreth paraqitjes së kombëtares, ne do të kemi tani në momente në lidhje Skype Ditmar Bicaj, trajner, por edhe në studio mirpres kolegun producentin e sportit në A2CNN Rald Kodheli. Rald, të përshëndes. Ditmar, përshëndetje edhe ty. Përshëndetje, Knaci. E nisim me ty si futbollist, por edhe njëkohësisht edhe si pjesë e kombëtares në të gjitha nivelet, si ishte paraqitja e mbrëmshme? Paraqitja e mbrëmshme, po ta marr në gjuhën popullore, një mbrëmje për të harruar. Ndeshja më e dobët toja që ku ka ardhë Silvinio, një ndeshje që pati shumë një ndeshje shumë të përtuar në një kur, dhe mbi gjitha një ndeshje që nuk duhet të ishte luajtur për të vetën arsye, duke parë përvojën e identitetit tonë kombëtar, duke parë ato banën, duke parë ato flamë që ishin në kokë poshtë, mendimi im, po të isha në vend të Silvinios, nuk do ta kishte futur ekipin parë në fushë. E drejt, ndërkohë Rald, çfarë u vure në këtë paraqitje? Domethënë jo vetëm nga opinioni sportiv, por edhe tifozët, u përmend pak flamut që do duhet ta flisnim gjithashtu. Duhet folur edhe çështja e flamëve, ka shumë të drejtë Ditmari, ka shumë të drejtë madje kur thotë që ndoshta ishte edhe ndeshja më e dobët e kombëtares. Në fjalë, unë nuk isha parë ndeshje më të dobët kombëtares që prej periudhës kur në krye të skuadrës erdhi Cristian Panucci. Dhe për koincidencë ose ndoshta edhe sepse ky është kapaciteti jon, e njëjta situatë përsëritet më një herë pas pjesëmarrjes në një turne madhor. Na ndodhi pas kualifikimit në Euro 2016, ku më një herë skuadra kishte një rënje të jashtëzakonshme, hym në një rrugë e cila na humbi rreth 7 apo 8 vjet nga përsa i takon sportistëve, përsa i takon futbollistëve, zhvillimit të lojës, zhvillimit të kombëtares, rritjes, kërkonim hapin cilësor, por nuk erdhi kurrë ai hap cilësor, e njëjta gjë po përsëritet edhe tani. Kemi një skuadër e cila është krejt ndryshe nga ajo që vetëm pak muaj më parë i entuziazmoi të gjithë shqiptarët, që siguroi pjesëmarrjen në Euro 2024. Kemi një skuadër që në fushën e lojës duket mbi të gjitha pa ide dhe duket e pa organizuar, sepse nuk mund të thuash që lojtarët apo e gjithë skuadra nuk ka dëshirë në momentin që hyn në fushën e lojës për të përfaqësuar flamurin kombëtar, për të përfaqësuar ngjyrat e Shqipërisë, por është një skuadër që vuante idetë dhe që vuante organizimi. Dje ishte një ekip që ashtu si me Gjorgjin, tregon që kishte shumë vështirë të lidhte 3 apo 4 pasime njëra pas tjetrës. Kjo tregon mungesë të theksuar në organizimin e lojës dhe në faktin nëse skuadra po arrin të përgjigjet kërkesave të stafit teknik dhe trajnerit Silvinio apo nëse ndeshja ngre shumë pikë pyetje, nëse ndeshja ishte përgatitur në mënyrën e dur, sepse në shumë raste kishim hapësira të jashtëzakonshme boshe në fushën e lojës, kishim lojtarë të rreshtuar shumë keq dhe të pozicionuar shumë keq në fushë dhe në ato pak raste kur kishim kontrollin e topit, kishim një futbollist të kombëtares me të paktën 3 apo 4 kundërshtar të rrethuar dhe askush që e ndihmonte. Pra kemi një skuadër e cila ka hyrë në një fazë tranzicioni, por ishte për mendimin tim një fazë e pritur tranzicioni, sepse e kemi diskutuar edhe këtu në studiot e A2-shit që përgjigjet e vërteta të Shqipërisë do duhet të fillonin më njëherë pas pjesëmarrjes në Euro 2024. Pra angazhimi atje, euforia për këtë pjesëmarrje në fazën finale në Gjermani dhe mbi të gjitha lodhja fizike e këtyre futbollistëve, të cilët praktikisht nuk kanë bërë asnjë ditë pushimi në vitin 2024, duhet të vinin disa përgjigje, nëse Shqipëria ishte gati që të bëhet ajo Shqipëria që të gjithë ne ndërrojmë, por edhe skuadra ndëron për pjesëmarrjen në Euro në botrorin e vitit 2026, apo nëse do të binim në hendekun si ndodhi në Euro 2016. Fatkeqësisht jemi në një lojë që fokusohej më shumë te kreditet personale. Në momentin kur loja e një skuadre bazohet vetëm te individët dhe kur një individ përpiqet që të tërheqë gjithë skuadrën, atëherë do thotë që diçka në ekip çalon dhe në lojën ekipore. Futbolli nuk është lojë individuale. Këtë ka tentuar ta bëj Leo Messi të Argentina për vite me radhë, ta tërhiqte Argentinën në nivele shumë të larta dhe drejt titullit botëror, por vetëm momentin kur
kyll, kaq i madh historisë futbollit u vendos në funksion skuadrës, atëherë arriti të fitonte Argentina. Dhe shembull më të mirë se ky nuk mund të ketë. Shqipëria nuk mund ta bëjë këtë gjë, sepse ne nuk kemi një lojtar si Messi, nuk kemi asnjë yll të nivelit botëror për të thënë drejtën, por kemi lojtar shumë të mirë, të cilët luajnë shumë mirë në mënyrë të organizuar dhe sakrifikohen dhe japin gjithçka në fushën e lojës. Këto tipare kanë munguar kombëtarët shqiptarë. Dalim pak te ajo që Ditmari përmendi tek koret raciste, flamujt përmbys një historie përsëritur, një menaxhim jo i përshtatshëm. Besoj që është naivitet i theksuar dhe i dëmshëm, sepse Ditmari e tha më shumë drejt që ajo lojë nuk duhet kishte nisur absolutisht deri momentin që ajo pjesë e tifozërisë nuk do të heshte, duke kënduar ato kore raciste dhe fyese ndaj shqiptarëve, nëse ato flamuj me kokë poshtë që ishte vendosur kryqi diagonal, pra praktikisht i kishin hequr vizë flamurit shqiptar, nuk do të hiqeshin flamuri i Kosovës. Këto janë dhe pamjet ilustrues ndërkohë që na ndihmojnë me flamurin e Serbisë. Po Ditmar? Unë se kuptoj futbollist, se kuptoj por pjesa e stafit ose pjesa e drejtuesit federatës. Po unë se kuptoj vetë si futbollist, duke parë futbollist me shumë eksperiencë, se si mund të futesh ti në fushat e lojës kur ti shikon që ka një lloj urrëtie të për masave të tjera dhe që shikohet që aty është sikur jenë në Beograd. Pra duke parë që ke banera Kosova është Serbi apo flamujt shqiptar me kokë poshtë ose me X, unë se kuptoj se si futbollist me shumë eksperiencë, duke filluar nga Hysaj, Strakosha e me tjerë, mund të pranojnë që ajo ndeshje mund të luhet. Pra ne këtu kemi të bëjmë me mungesë personaliteti dhe me mungesë atë dashurie. Kjo është ajo mbi gjitha që mund me shqetëson, sepse gjëja e parë, ti nuk mund ta bësh këtë gjë kundër Serbisë. Do jenë të parë futbollistët serb që do të dalin ty dhe nuk do panojnë futën fush. Me gjithë mbështetjen e federatës, mund të thotë federata, po do jenë ato kryesorë që nuk mund dalin. Tu kemi të bëjmë me përdhosjet të identitetit shqiptar. Nuk kemi të bëjmë fare që do marrim ne tani merita për patriotizmin apo jo, por po flasim për vitin 2004, po flasim për dy kombëtare që kanë qenë pjesë e europianit, që është zhvillu në Gjermani, dhe ku shikot një gjithë tjilë, është gjë me normale, me minimale, është që kapiteni ekipit të tërhejsh skuadrën, sepse aty nuk mund kemi futbol. Në dhe në momenti që duhet bëshatisë të tribuna që ishë mendosë në banën. Ditmar, ke shumë të drejtë, ma di mendoj që e cege edhe shumë bugur pjesën e asaj që ndodhi në Serbi. Jemi 10 vjetë pas Beograd, pas tetorit të vitit 2014. Edhe atje, Ditmar, unë isha prezent në atë stadium, e tre raset më të zymta të historisë kombëtare shqiptare. E para është në Kret në vitin 2001, ajo natë në ku Shqipëria u ndisë ndaj Greqisë në 1-0, kemi të bëjmë në natën e 14 tetorit në Beograd, dhe kjo do të thojë është tre. Për të bërë një paralelizëm për të mbështetur atë që po thotë Ditmari, isha prezent në 14 tetor 2014 në Beograd, 10 vjet eksaktësisht, çështje 2 ditësh. Vetëm jo në Beograd. Dhe vetëm jo në Beograd, tani më ishim Prag, por situata ishte e ngjashme dhe Ditmari e thot me shumë drejtë, sepse edhe pas ndeshjes në Beograd, personalisht kam folur me lojtar, ishin lojtar me shumë peshë, me shumë eksperiencë në atë periudhën kombëtare, nga Lorik Cana te Altin Lala kështu me radhë, dhe të gjithë këtyre lojtarëve kishim shumë lojtar të cilët janë shqiptar të Kosovës dhe që e kuptonin shumë mirë të gjitha korret serbe që bëheshin, vriteni, priteni shqiptarin, Kosova është serbi, kështu me radhë, presidenti federatës u godit me gurë në momentin që po ngjitej në tribunën VIP, u godit nga tifozët që ishin aty rreth e përqark,